Përshëndetje sërish, tani në studioja me kolegun tim Klevin Muka, me cilin do të shfaqim tek ju zhvillimet deri në këto momente përmes këtij edicioni informativ. Mirë se vjen në studio Klevi. Përshëndetje Ola, përshëndetje nderuar teleshikues, ju njohim fillimisht me titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për Shqipërinë, korrupsion në të gjitha nivelet e qeverisjes, probleme me pavarësinë gjyqësorit. Instituti Amerikan për Demokraci dhe Ndërmjetësim dhe Transparencë International raport për Shqipërinë, korrupsionin, nepotizmin, pastrimin e parave dhe kapja e shtetit në rritje të konsiderueshme. Mbledhet në paqe Komisioni Hetimor për Koncesionet në Shëndetësi, majoranca prezanton planin e punës. Vdekja e 3-vjeçarit në klinikën dentare, prokuroria i dërgon letër porosit Italisë për ekspertizën mjekoligjore. Nesër raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut, garojnë shqiptarët Bujar Osmani dhe Arden Taravari. Emigrantët e paligjshëm që synojnë Britaninë do të presin vendimin në Ruanda, parlamenti miraton projekt ligjin e kritikuar. Studentët e universiteteve amerikane protestojnë kundër luftës në Gaza, Biden dënon antisemitizmin. Do të jemi tani më gjerësisht me informacionet e përgatitura nga redaksia jonë e lajmeve. Mjaft kritik ndaj Shqipërisë është raporti i fundit i Departamentit Amerikan të Shtetit ku vjet theksit e korrupsionit si një dukuri e shtrirë në të gjitha degët dhe nivelet e qeverisjes. Për Departamentin e Shtetit, problem në Shqipëri vijojnë të jenë edhe presionet dhe ndëryrjet politike në sistemin gjyqësor si edhe gjendja e medjave. Korrupsioni vjen të mbetet një shqetësim madhor në Shqipëri. Është ky konkluzioni i raportit të fundit të publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili vlerëson se korrupsioni është prezent në të gjitha nivelet e qeverisjes. Korrupsioni ishte i pranishëm në të gjitha degët dhe nivelet e qeverisjes, përfshirë përmes prokurimeve publike dhe partneriteteve publike-private. Megjithse autoritetet bën përparim gjatë vitit në luftën kundër korrupsionit dhe drejtdhënies fund të mosndëshkimit. Duke folur për korrupsionin në polici, raporti thotë se vazhdoi të ishte problem sidomos mes oficerëve të policisë së vijës së parë. Gjithashtu dash përmend arrestimet e nivelit të lartë nga SPAKU dhe dënimet për raste korrupsioni, përfshirë edhe rastin e Ahmetajt dhe Berishës. Në Korrik, SPAK lëshoi një urdhër arresti ndërkombëtar për ish zëvendës kryeministrin dhe ministrin e financave Arben Ahmetaj. Ai u largua nga vendi pasi parlamenti pranoi kërkesën e SPAKU-t për heqjen e imunitetit të Ahmetajt, që ai të mund të arrestohej me akuzat për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Në tetor, SPAK njoftoi se po hetonte zyrtarisht ish kryeministrin Sali Berisha për korrupsion pasiv lidhur me një marrëveshje toke nga e cila dhëndri i tij përfitoi rreth 5 milion dollar. SPAK arrestoi dhëndrin e Berishës, urdhëroi Berishën të paraqitej rregullisht në policinë gjyqësore dhe i ndaloi daljen nga vendi. Sa i takon pavarësisë së sistemit gjyqësor, dash vëren se megjithse kushtetuta parashikon një gjyqësor të pavarur, presioni politik, friksimi, korrupsioni dhe burimet e kufizuara e penguan gjyqësorin të funksiononte plotësisht në mënyrë të pavarur dhe efikase. Në raport analizohen edhe zgjedhjet vendore të 14 majit, për të cilat Departamenti i Shtetit vëren se u shoqëruan me probleme, si keq përdorimi burimeve administrative në nivel qendror dhe lokal, ankesat për presion ndaj punonjësve të sektorit publik dhe votuesve, si edhe njoftime për blerje votash. Raporti shpreh shqetësimin për gjendjen e medias, duke vënë dukje se organizatat e pavarura të medias dhe gazetarët profesionistë pohuan se qeveria, partitë politike, bizneset dhe grupet kriminale u përpoqën të ndikonin në media në mënyra të papërshtatshme dhe jo transparente. Instituti Shqiptar i Studimeve Politike raportoi se individët që kritikuan publikisht qeverinë dhe politikanët kryesor u përballën me fushata shpifëse nga mbështetësit e qeverisë dhe udhëheqësit politik. Në raport përmenden edhe ankesat për shkarkime të pajustifikuara nga puna në radio-televizionin publik shqiptar pas ndryshimit të drejtuesve të lartë. Edhe në raportin e fundit të Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim në bashkëpunim me Transparency International, korrupsioni në Shqipëri shihet si shqetësimi kryesor i përhapur në sektorët kryesor të ekonomisë, si energjia, transporti e shëndetësia. Sipas raportit, transferimi i kapitalit shtetëror në duart e privatit përmes koncesioneve dhe PPP-ve ka kontribuar në rritjen e korrupsionit dhe pasurimin personal të zyrtarëve qeveritar. Në Shqipëri janë të pranishme forma të ndryshme korrupsioni, që nga korrupsioni vogël dhe nepotizmi
deri te pastrimi parave dhe kapja e shtetit, të cilat kanë marrë një rritje të konsiderueshme. Në këtë përfundim ka dalë Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim në bashkëpunim me Transparency International në raportin për Shqipërinë mbi efektivitetin e mekanizmave kombëtar kundër korrupsionit. Korrupsioni madh dhe kapja e shtetit janë rritur ndjeshëm në dekadën e fundit pasi Shqipëria ka rritur rreziqe të tilla nëpërmjet privatizimit, koncensioneve dhe partneritetit publik-privat PPP. Këto mënyra të transferimit të parave publike dhe kapitalit në duar të privatit kanë qenë të prirura ndaj korrupsionit dhe pretendohet se kanë kontribuar në pasurimin personal të zyrtarëve qeveritar. Sektorët ekonomik më të prekur nga korrupsioni madh sipas këtij raporti kanë qenë energjetika, transporti, ndërtimi dhe shëndetësia. Pastrimi i parave dhe marrëveshjet e fshehta ndërmjet partive politike, zyrtarëve të qeverisë dhe grupeve të organizuara kriminale janë shqetësuese dhe janë përkeqësuar. Mungesa e transparencës lehtëson vendimmarrjen e korruptuar dhe kapjen e shtetit. Raporti thekson se procedurat e prokurimit publik në sektorin shëndetësor dhe infrastruktur vuajn nga një sër çështjesh që varojnë nga ofertat fiktive deri tek mungesa e mbikëqyrjes efektive, ndërsa nuk bëhen të ditura detajet në lidhje me zbatimin dhe ekzekutimin e kontratave të koncesionit partneritetit publik-privat. Mjedisi i biznesit në Shqipëri vuan për shkak të sfidave si informaliteti, administrata publike jo efektive dhe besimi ulët në sistemin e drejtësisë. Raporti vlerëson reformën e drejtësi, procesin e vettingut, si dhe ngritjen e një prokurorie të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por thekson se ende gjendja e qeverisës demokratike është përkeqësuar, ndërsa gjendja e shtetit të së drejtës ka ardhur ngadalë në rënje. Po ashtu regjistrohet përkeqësime edhe sa i takon mbrojtjes së të drejtave njerëzore dhe qytetare, ku janë dokumentuar shkelje të së drejtës për tubim të lirë, ndalime të paligjshme dhe shkelje të së drejtës për strehim nëpërmjet dëbimeve me forcë dhe prishje së pronës për të krijuar hapësirë projekteve të infrastrukturës në kryeqytet. Gjykata e posaçme rrëzoi kërkesën e Redi Mollës, drejtori i Bashkisë së Tiranës i arrestuar për aferën 5D për kthimin e një celulari të bashkëshortes së tij që ju sekuestrua në kuadër të hetimit. Nga hetimet e prokurorisë së posaçme dyshohet se Redi Molla dhe Mariglen Qato janë pronarët de facto të shoqërisë 5D Konstruksion SHPK dhe kanë firmosur tendera në favor të kompanisë që kontrollonin po vetë. Për të njëjtën aferë është firmosur urdhër aresti i ri edhe për Taulan Tushën, i cili ishte arrestuar më herët për inceneratorin e Tiranës. Për dosjen 5D, gjykata firmosi 9 masa sigurie, 3 arrest me burg, 6 të tjera detyrim për paraqitje. Ndërkohë, prokuroria e posaçme ka marrë të pandehur Redi Mollën, Taulan Tushën dhe Mariglen Qaton për mos deklarim të pasurisë, ndërsa vjojnë hetimet për dosjen 5D. Do të shkojmë tani në selinë e Partisë së Lirisë, sekretare për marrëdhëniet me publikun në këtë forcë politike, Silva Caga, po mban një deklaratë për mediat. Se ndjekim së bashku. Drejtues kombëtar që dëshirojnë të kandidojnë në konventën kombëtare për postet presidenti Partisë së Lirisë dhe zëvendës president i Partisë së Lirisë të paraqesin me shkrim kërkesën e tyre dhe një CV pranë departamentit të organizimit në selinë e Partisë së Lirisë deri ditën e mërkurë, datë 24 prill 2024 në orën 23. Po kështu, çdo antar i Komitetit Drejtues Kombëtar, çdo antar dhe simpatizant i Partisë së Lirisë, si dhe çdo ekspert i pavarur që dëshiron të paraqesë propozime, amendime apo shtesa në dokumentin e 5 prioriteteve dhe në draft statutin e Partisë së Lirisë, të cilat tashmë janë publikuar në faqen zyrtare të Partisë së Lirisë, ti paraqesin ato me shkrim në adresën e emailit e.haxhinasto@yahoo.com ose në adresën e emailit info@partiaeliris.al. Deri ditën e mërkurë, datë 24 prill 2024, ora 23. Faleminderit. Ndoqëm sekretaren e marrëdhënieve me publikun në forcën Partia e Lirisë, do të vijojmë tani me tjera informacione. Cilësia dhe shija e veçantë janë arsyet që Bira Korça po fiton në tregun italian, pasi pëlqehet shumë jo vetëm nga shqiptarët që jetojnë në Itali, por edhe nga konsumatori italian. Bira Korça ka firmosur kontrat me distributor të fuqishëm në Itali, të cilët kërkojnë sasi të konsiderueshme të kësaj pije. Ngarkesa e parë në Itali unis mëngjesin e kësaj të martë, ndërkohë që muajt në vijim priten bashkëpunimet të tjera me distributor të huaj. Bira Korça, lider në tregun shqiptar prej afro një shekulli, vijon e sigur të rrugëtimin drejt tregut të ndërkomtar. Bira Korça ka firmosur kontrat me distributor të fuqishëm në Itali, të cilët kërkojnë një sasi të konsiderueshme të kësaj pije. Cilësia dhe shija e veçantë janë arsyet që Bira Korça po fiton tregun italian, pasi jo vetëm nga shqiptarët që jetojnë në Itali, por bira e parë shqiptare
është pëlqyer edhe nga konsumatori italian. Ngarkesa e parë në Itali është nisur mëngjesin e kësaj të martë, ndërkohë që muajt në vim pritën bashkëpunimet e tjera, pasi kjo nuk është kontrata e vetme që Bira Korça lidh me distributor të huaj. Sipas administratorit të Birës Korça, Adrian Kostaqi, së shpejti kjo markë shqiptare do të ketë një shtrirje më të gjerë edhe në tregjet e tjera, falë cilësisë së Birës Korça, punës, vizionit dhe ambicjes së Hysen Belliu Group. Për Bira Korçën është një ditë e bukur dhe e shënuar, sepse fillojmë eksportin e saj në drejtim të Italisë. Kërkesat e shumta të ardhur nga bashkëkombësit tanë, të cilët jetojnë dhe punojnë në vendin fqinj, si dhe nga shumë shtetas italian të cilët kanë vizituar Shqipërinë, bëri të mundur që Bira Korçat do të jetë prezente edhe në tregun italian. Edhe pse birat vendase përjetuan një sfidë të vështirë gjatë vitit të kaluar për shkak të ndryshimit të akcizës, puna dhe përkushtimi i ekipit drejtues të Birës Korça nuk e ndali suksesin e saj tashmë të garantuar edhe në tregjet ndërkombëtare. Bira Korça do të jetë e pandar në çdo tryezë të bashkëkombësve të anëvërtej Adriatikut, me të cilën do të shuajnë mallin për atë dheun. Viti 2023 ka qenë një vit shumë i vështirë për birat vendase, për arsye të rritjes së çmimit të lëndëve të para në tregjet ndërkombëtare, por dhe dyfishimit të akcizës. Por kjo sfidë u te i kalua me punë, me përkushtim, me sakrificë dhe me mbështetjen të pakufishme të Zotit Irfan Hysen Belliu. Bira Korça me shijen e saj unike, shijen tradicionale, cilësinë e pakundërshtueshme, po bëhet për herë më shumë lider jo vetëm në tregun shqiptar, por dhe në tregjet ndërkombëtare. Të gjithë bashkëkombësit tanë, të cilët jetojnë anëmban botës, do kenë mundësi së shpejti të kenë në tryezët e tyre dhe Bira Korçën si një pjesë të atë dheut që ti mbushë ata me atë shije që ata janë rritur prej vitesh. Investimi vizionar i kryer në fabrikën e Birës Korça që përshafoi teknologjitë më të mira në këtë fushë, ka të rrequr jo pak interesin e investitorëve të huaj ndër vite, duke bërë që sot kjo birë të mos shkojë vetëm aty ku e njohin shqiptarët, por edhe aty ku është dëgjuar thjesht si emër. Tashmë shija dhe fama e Birës Korça, birës së parë shqiptare, i ka kaluar kufit e Shqipërisë, duke synuar gjithnjë më tepër shtrirje sa më të gjerë në tregun ndërkombëtar. Do të shkojmë tani në një hapësirë të shkurtër publicitare, mos u largoni nga ekrani News 24, vetëm pas pak në orën 14:30, në hapësirën Opinion me kolegen Ola Bruko, Indrit Hoxha, sekretari për diasporën në Partinë Demokratike të Rithemelimit, njëkohësisht dhe antar i kryesisë së kësaj force politike, ndërkohë që në orën 15, një panel shumë interesant me përfaqësues nga tre komunitetet fetare në Shqipëri mbi projekt ligjin e propozuar për shëndetin seksual dhe riprodhues të grave, i cili parashikon dhe nëna surrogato dhe ti lejoj dhe terma të tjerë shumë interesant, cilat kanë gjallur debat. Po, kjo kanë gjallur debat në fakt në politik, po ne duam të dim cili është mendimi i fest. Ndaj dhe në studio do tjenë përfaqësuesit e tre komuniteteve kryesore fetare në vendin tonë. Bashkë do të shihemi sërish në orën 15:30, ndërkohë unë ju lë në shoqërinë e koleges Ola Bruko. Shumë pak publicitet, kthehemi pas pak.